Komandanti i forcave të bashkimit Evropian, General Majori Anton Valdner, theksoj se vlerëson se në Bosnja, Ercegovin ose në Fjensi nuk do të ketë luft. Ky vend pra Bosnja me mbështetje të madhe ndërkomtare të animë dy dekada e mbam pacjen dhe stabilitetin. Nuk shoh që fardo indikacione se kjo do ndryshoj, nuk shoh se që fardo luft do ndodh këtu ose në Fjensi. Faktër se këtu nuk ka konflikte për teritorin me fqinjet, dekleroj Valdner. Komandanti e uforit komentuar dekleratën e kryetarit e Komisionit Europian, Jean-Claude Juncker, Zucker për Financial Times, ku përmendi luftë të mundshme në Balkan dhe në Bosnjë-Hercegovinë. Vajner mendon se është fakt se forcat armatosura të Bosnjë-Hercegovinës janë një tregim i suksesshëm dhe se kanë arritur të bashkojnë pjesëtarët e të gjithë popujve që të mbajnë uniformë të njëjtë. Ai potencoi se mendon se ekziston kërcënim nga terrorizmi siç ekziston edhe në tërë Evropën. Nga ana tjetër, Eurokomisari për negociata për zgjerim Johannes Hanso, sot deklaroi se është i dëshpëruar dhe shqetësuar nga deklaratat e disa liderëve politikë në Ballkan, të cilët sipas tij mund të konsiderojnë për përzjerje në vendet fëqinje. A i pas takimi që kishtë me zëvëndës Kryeministrin ministrin sërbë dhe ministrin e punve të jashtë me Vica Dacic në Bruxelles, hani quajti deklaratet e tila të papranueshme të panevojshme dhe kunder produktive. Do doja që të shfrycoj këtë mundësi që të shprejt dëshprimin dhe shqecimin tim nga deklaratet e ndeshme të disa liderve në rajon. Deklaratet e tila të cilat mund të konsiderohen edhe për përzirje në vendet fëqinje që implikon ndryshim të kufive, janë të papranueshme dhe gjithnje e më shumë të panevojshme dhe kunder produktive, por Rositi, Eurokomisari Han. Qëndrimi i tili Komisarit për negociata për zjerimi i bashkimit evropianu dedikohet deklaratave të Kryeministrit Ministrit Shqiptare Dirama dhe Presidentit të Kosovës Hashim Thaci, se pardë mëri të qartë në bashkimin evropian, këto dy shtetet të Balkanit do të mund të bashkohen në një vend.